Me ardhjën e muajve të verës në Ferizaj dhe në përfshatra, po shihen më shumë beturina të hedhura nga qytetarët vend e pa vend dhe jashtë orarit të grumbullimit. Në kompaninë përgjegjëse për grumbullimin e beturinave pas tërtia, thonë se po funksionojnë me shumë vështirësi si pasojë makinerisë vjetruar dhe problemeve të tjera operative. Ish-kryeshefi në këtë kompani, Dukagjin Hetemi, ka dhënë dorëheqje për arsye personale, ndërkaq Naim Nuhiu, ushtrues i detyrës së kryeshefit ekzekutiv aktualisht në këtë kompani, thotë se ka për menaxhim të gjendjes, por dita ditës problemet po rëndohen dhe po funksionohet me shumë vështirësi. Për momentin gjendja në kompaninë Pastërtia është paksa e rënduar, shtuar këtu makinerien e vjetruar e amortizuar dhe shtimin e vëllimit të mbeturinave se qyteti Ferizoj se dimë është një qytet që është në zhvillim edhe e sipër, është duke zhvilluar, duke zgjeruar dhe si pasojë edhe puna lypë angazhim pak më të madh, mirë po edhe ku pak më të madhe edhe staf pak të madh për me mujtë me mbri gjitha kapacitetet për mos me mbetë puna më thonën pa umbulua gjithë tereni i Ferizoj. Në këtu kapacitetet që i kemë për momentin është pak sa e vështirë, mirë po jemi duke munduar me mishë me shpirë që thujmë që të arrim të bëjmë një gjendje sa më stabile në vendin tonë që paktën qytetit jetë i pastër dhe mos shkaktohet ndotja e ambientit edhe mos ketë ndonjë epidemi të mundshme për mbeturina sepse qyteti do të mëkon i pastër, mëkon orari është respektohet siç ka qenë që nga fillimi, domethënë ka pasur edhe ndryshime të orarit në të mirë të zgjidhjes problemit të mbeturinave të Ferizojt, mirë po siç e cekë edhe më herët kemi defektet më loja në makinerinë e kompanijës dhe si e tillë ajo e destabilizon edhe orarin e vojtjes dhe morjes mbeturina në për lokacionet e caktuar të qytetit që janë. Dhe kështu si pasoj, ka vënesa, ne i kërkojmë falje shumë qytetarëve, falje publike për anës kompanisë, mirë po jemi duke munduar që të bëjmë zgjidhje sa më mirë të mundshme dhe dalim sa më korrekt dhe më efektiv në mbledhjen e mbeturinave në qytetin e Ferizojt. Të ndërlidhura me problemet në teren ku shihen më shumë beturina se zakonisht, janë edhe problemet brenda kompanisë Pastërtia, ku para disa ditësh pati edhe një bojkotim të punës nga punëtorët për arsye të vënesës së pagave. Udhëheqësit e kompanisë tregojnë se këto telashe tashmë janë tej kaluar, ndërkaq puna në teren po vazhdon për të mos lënë shumë beturina në ambientet publike. Problemet siç dihet edhe në gjithë globin, gjithë botën ka ndodhur si pasojë pandemisë COVID. Dhe kjo në ka prekur pa dyshim edhe kompanijën tonë edhe gjitha kompanijët publike vendit tonë, pa më parasysh është Ferizoja apo vendet e tjera të Kosovës. Kemë pasur një pak nacësi nga disa një pjesë e punëtorve, rrëth mos pagesës së pagave të tyre, mirë po edhe ajo është e kaluar dhe tash jemi më vetëm duke punuar që ta zëjmë hapim batë mbetit që ka mbetur dhe të jemi në rrugën e drejtë për mbulimin e gjithë terenit me marrjen e mbeturinave në qytetin e Ferizojt. Planifikimi do të ishte më i sakt, ne vetëm e kemi një plan operativ, mirë po do të ishte më i sakt dhe më efektiv në qëse kishëm pasur makineri në regull për gjithë ekipët në cilët punojnë dhe veprojnë në kompanijën tonë. Këto dëmtime të makinerive prishje që janë në përna e vështirësojnë dhe përna e bënë që të ndrojmë pak sa edhe planin operativ në mënyrë që më zdonim shumë keqë para asyve të qëtarve, por edhe qytetit jetë më i pastër. Kështu që pa posu një makineri të re është pak problem zgjidhja e tërsishme e këtyne probleme. Do të ketë probleme edhe në tarmën, po besoj që mendimin e institucionë publike me qeverisë, komunës, në sanimin e gjendjes, tardhë më mos të të lashe me mbetë vetëm të kaluar. Inspektorati Ferizajas para disa kohësh kishte shqiptuar edhe gjoba për ndotësit të ambientit, ndërsa inspektorit komunal thuhet se janë aktive dhe mëtutje në teren dhe kërkohet një bashkëpunim edhe më i mirë me qytetarët që të mos krijohen deponit të mëdha me mbeturina të cilat hudhen jashtë orarit të grumbullimit kudo në Ferizaj.